Ministra e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro u prit në Beograd nga homologja e saj serbe Tanja Matić pas memorandumit në fushën e turizmit nënshkruar disa javë më parë në samitin e Ohrit. Pas takimit, Ministra Kumbaro u shpres e rritje me 110% e numrit të turistëve që kanë vizituar vendin ton nga Serbia vitin e shkuar, është rezultati komunikimit jo vetëm në sektorin privat, por edhe institucioneve të vendeve tona në kornizat e Balkanit të hapur. Janë të dhëna të cilat na flasin se jemi në rrugën e duhur dhe nëse sektori privat, nëse qytetarët tanë performojnë shumë mirë në komunikimin e tyre turistik, është detyrë e jona që ta mbështesim këtë ritëm dhe kjo është arsyeja pse un kam ardhur sot në Beograd, duke dakordsuar bashkë me ministren Matić që kemi si suksese, por kemi dhe halle dhe probleme të ngjashme. Dhe problemet zgjidhen më shpejt me zgjidhje të përbashkëta. Gjatë takimit u diskutua mundësia e projekteve për një promovim të përbashkët në platformën digjitale turistike që Serbia po ndërton. Ishte një takim shumë i mirë në të cilën folëm për hapat e përbashkët drejt një pune që synon tre gjete largëta si Azia, ku deri në fund të vitit Serbia pritet të ketë një fluturim të drejt për drejt me Kinën. Nga kjo gjë përfitoni gjithë rajoni, pasi turistët nga tre gjete largëta e shohin rajonin si një të tërë. Në Beograd do të zhvillohet konferenca Ide të reja për kohë të reja me pjesëmarrjen e agjensive të turizmit të Shqipërisë dhe Serbisë, tur operator nga dy vende dhe përfaqësues të sektorit të turizmit.